Do të shkojmë në Doha të Katarit në këto momente me mikën e emisionit tonë Suela Alliu. Suela, mirëmëngjes. Dhe mirë se vjen. Si është zgjuar, Doha sot pas dy takimeve me eliminim direkt? Janë amerikanët dhe australianët që janë larguar, të mërzitur, ndërkohë që besoj ka patur fest për holandezët dhe argentinasit. Është vërtet ka surpriza futbolli, por është surprizon shumë. Tifozët e tjerë janë mërzitur dhe janë po kthehen mbrapsht. Kështu që mirë, ne po presim dhe jemi akoma shumë të entuziazmuar për çfarë po ndodh në vijim. Suela, dje ke parë ndonjë ndeshje apo ke qenë duke marr veten pas sfidës me Zvicrën dhe Serbisë? Faktikisht dje nuk kam parë si ndeshje, por më beson ndjenja dhe fitoria e Zvicrës është akoma shumë e zjashkële dhe shumë kërnare. Ke qenë në stadion fare pranë vendit ku stërviteshin letarët e Zvicrës për para ndeshjes apo jo? Po, u afrova aty dhe ishte një si shumë madhe, shumë kërnar për letarët tanë shqiptarë që janë pjesë në Zvicrës. Të janë pamjet që në ke sjellë? Ishte momente, dhe më thënë, vajtëm ka enkas pak më herët për parë momente ku ata po bënin servitjet. Ishte ndeshje shumë e bukur. Na tregu pak atmosferën, ka patur shqiptarë të shumët në stadium? Ka patur shumë shqiptar, një pjesë shumë e madhe atyre ishim edhe mish, kemi qenë shumë afër, një pjesë tjetër nuk kemi arritur të takoheshim. Dihet që një lloj tensioni është ndier shumë them drejtë nga ana e serbëve, por pafërsisht kësaj, çdo gjë vajti shumë mirë, mund të them, ka pas disa tensione të vogla dhe në fund fundit ne ishim shumë krenarë dhe dolëm me fitore dhe ishte vërtet një krenari shumë e madhe. Suela, si e përjetove atë momentin kur Xhakën e kapën për fyti? Shumë keq. Në fa mënyrë të gjithë shqiptarë, sepse nuk mund të fshesh as pak ndjenjë krenarisë dhe ndjenjën që t'i jap një lloj sulmi ose një lloj urrejtje që të tjerë shfaqin. Na thuaj diçka të lutem, a ka pas vërshëllima në adresë lojtarëve shqiptarë, sepse mediat janë disi... limituar. Nuk japin informacion të plot në stadium, gjatë pjesës së dytë thuhet që ka pasur shumë kontestime dhe vërshëllima kunder lojtarëve shqiptarë, Xhaka dhe Shaqiri. Si është e vërteta? Kam qenë aty dhe i kam parë edhe vet nga afër. Është e vërtet, ka patur të tilla drejtime kunder futbollistëve shqiptarë. Edhe jo vetëm nga tifozët, pa jo pa qartë edhe në fush nga lojtarët. Dhe nga trajneri gjithashtu? Dhe nga trajneri gjithashtu. Edhe nuk ishte njësi shumë e mirë, nuk ishte aspak njësi shumë e mirë, por ata lojtën shumë mirë, ata përfaqësuan veten e tyre shumë mirë, Xhaka mbajti një reagim shumë të mirë edhe ne jemi shumë krenar për të gjitha. Shqiptarë në një farë mënyrë e kanë ndjerë tensioni, sepse ishte një lloj... një lloj diskomforti për serbët në mënyrë pa mundur, por shë sensim. Suela, ke arritur bësh shqiponjen në shkallë të stadiumit në momentin e golit Shaqirit, apo ja? Unë zara flamurin, bëm edhe shqiponjen, bëm edhe foto, nuk e fshema të pjesë, është flamurin jonë, është krenarje e madhe, të gjithë si shqiptarë ishim shumë të lumtur për atë pjesën dhe përfaqësojmë pa tjetër shtetin tonë, kudo që do jemi, me kudo që luhet, edhe pse pati një lloj përforcime të marra nga policia e nga security në stadium për të mos lejuar flamurin shqiptar. Si duhet të mos ishte ti ajo tifozja që po qarkullon rrjetet sociale duke bërë shqiponjën dhe duke u larguar nga stadiumi? Bisha ka. Tifozja që është larguar nga stadiumi nuk kam qenë unë, por kam qenë nga ato që nxorin flamurin dhe bën foto në stadium. Ke marr vërshëllima dhe ofendime nga tifozët serb? Ke pasur tifoz serb afër teje? Jo drejt për drejt në rastin tim, por shqiptarët tjerë kanë patur shumë përballje me ata. Në rastin tim ka qenë normalisht në distancë, nuk janë ndjerë fare mirë, gjë që për mua nuk ka të bëj, është flamuri jonë, është krenarja jonë. Besoj me Portugalinë do të jesh në stadium në datën 8 në Mosgaboj. Datën 9, në datën 7. Nuk e kam të sigurt akoma, fatkeqësisht nuk e kam të sigurt. Nuk kam të sigur për të dhe shumë. Mirë, Suela, unë të falenderoj për këtë lidhje të drejtë për drejtë nga Doha në Katar dhe të mirëpres sërish në emision për të na përcjellë të tjera emocione nga Kupa e Botës Katar 2022.